Kjo nisë nga ardhur si kërkesë e vazhdueshme e qytetarëve, drejtuar anëtarëve të Këshillit Bashkiak, të cilët kërkonin një disë argëtuese dhe çlodhëse në qytetin tonë, dhe gjatë trajnimeve dhe diskutimeve së bashku me bashkitë Forta, anëtarët e Këshillit Bashkiak përzgjodhën disa nisma dhe mes tyre u zgjodh si nisma më e kërkuar në komunitet, pikërisht krijimi i një parku rekreativ. Për nismën u hartua projekti dhe normale, bashkia Malakastër ishte mbështetja jonë kryesore që e mori në konsideratë nismën dhe roli i këshillit në këtë moment ka qenë monitorues për realizimin e çdo etape të kësaj nisme. Shembull tipik i funksionimit dhe mirë funksionimit të këshillit, i cili pasuron zërin e qytetarëve në bashkinë, në ekzekutive dhe shkërkon zbatim politikave të bëra nga qytetarët, është implementimi i projektit të ndërtimit të parkut të liçenit artificial në qytetin e Ballshit. Një kërkesë e ngritur vitin 2019 nga ana e këshillit, që vinte si pasojë e kërkesës së vazhdueshme të qytetarëve të Ballshit për të patur një hapësirë rekreacioni në zonën urbane apo periurbane të qytetit, dhe Bashkia Mallakastër, duke parë kërkesën e qytetarëve të sjellën këtë nëpërmjet këshillit, më njëherë filloi zbatimin e procedurave dhe hapave nevojshëm.